Po ashtu prej gabime, Allah së ndërshë që bëtë në abërgjamia, dalja e lipja parve. Kjo shumë cilësi e keqë është bë. Sidomos do thotë, prej vëllezërit që janë musliman në Ram, do thotë, dalën xhami, a këta në ngushtojnë xhamatin, kjo nuk është e preferume dhe kjo është vepër e shumtume, me dalë para xhamies, apo me imë mrenda në borën e xhamies, me marë me kërkue pare.